Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studio emisionit Këndvështrim. Unë sot jam me ekspertin e ekonomisë dhe presidentin e UET, zotin Adrian Civici. Do Civici, mirë se erdhe në emisionin Këndvështrim. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Do Civici, do nisim me aksionin e shumë përfolur kundër informalitetit. Shohim që shumë aktivitete, shumë biznese, shumë dyqane janë mbyllur. Çfarë po ndodh në vërtet? A është në kohën e dur? Padyshim që është në kohën e dur, nuk konsiderohet i vonuar. Është një fenomen që ka 25 vjet që gryen dhe denaturon ekonominë shqiptare në tërësinë e saj dhe gjithë llojet e transaksioneve dhe marrëdhënieve financiare, fiskale dhe me efekte buxhetore. Dhe mendoj që shifra prej 40, 45 apo 50% që përmendet është ndoshta tregusi më i mirë për të treguar, për të evidentuar diferencën që ka Shqipëria me vendet e Bashkimit Evropian, ku ky lloj informaliteti luhatet në shifrat 7-8 deri 25-30% maksimumi për vendet e reja të integruara së fundi si Rumania apo Bullgaria, ndërkohë që për vendet në zhvillim, për vendet e varfra dhe për një kategori vendesh të tjera, kjo shifër luhatet nga 40 deri 80%. Pra të qenit ton në nivelin 50% tregon që gjysma e ekonomisë, qarkullimit monetar, financiare apo transaksioneve tregtare të çdo lloji që bëhet, furnizime, shitje, transferime, bëhet e pa evidentuar në statistikat zyrtare, bëhet jashtë efektit politikave ekonomike dhe financiare që ne bëjmë, dhe njëkohësisht ndikon edhe në buxhetin e shtetit, po që këtë do ta shikoja si efektin e fundit përballë paqartësisë, mungesës transparencës dhe kaosit nëse ne do ta tolerojmë informalitetin. Pra nga kjo pikpamje nuk besoj se ka njëri që mund të jetë kundra faktit që për të vendosur për të qenë në një ekonomi normale, në një shtet normal, informaliteti duhet luftuar sa më shumë që të jetë mundur. Ajo që është mënyra e durë e operimit. Ajo që ka shkaktuar paqartësi, edhe fakti dhe ju e filluat pyetjen me aksionin informalitet. Informaliteti nuk është nga ato veprime ose politika që bëhet me aksion. Në aksion mund të ndërmarrësh një përzgjedhur një çështje, mobilizon disa struktura, vendos disa objektiva faqëkurtër, shumë institucione të shtetit angazhohen për 2 javë, 3 javë, 1 muaj dhe aksioni mbaron duke eliminuar fenomenin negativ. Informaliteti që të zgjidhet si duhet, që të reduktohet në mënyrë veçantë, do kërkoj një strategji të mirëfillt. Pse them që duhet një strategji e mirëfillt, se dhe fakti që ka vetëm 3 javë që ka filluar, po themi si aksion, dhe në fakt si aksion ka filluar, dhe po kërkon të shëndrohet në një plan veprimi më strategjik, më afatgjatë, gjatë 3 javë ka ndodhur shumë të dush eksese, avancime, tërheqje, deklarojnë gjobat larta, pastaj anullohen, deklarojnë ndëshkime dhe për ata që smarin kuponin tatimor, pastaj me ligj anullohen, thuhet që do jetë biznes i vogël, pastaj thuhet jo është dhe biznes i mesme, sidomos biznes i madh dhe biznes i VIP. Ka paqartësi, domethënë. Ka shumë paqartësi dhe pikërisht këto paqartësi, dhe më sa po kuptoj paska probleme edhe që në term, domethënë, nuk është aksion. Natyrisht, eksperjenca e vendeve që kanë bër politika të mirëfillta anti informalitet dhe kanë bërë dhe nga vendet nga më të zhvilluara deri vendet më të vogla dhe më të zakonshme si Shqipëria, ata që kanë pasur sukses, kanë pasur strategji të mirëfillta të luftës kundër informalitetit. Dhe kjo të paktën për dy arsye të mëdha. Arsye e parë ka të bëjë me faktin që nuk ka një lloj informaliteti. Neve ndoshta 2-3 javë të para u bombarduam me informacione, me komente, me analiza, me fakte, sikur gjithë informaliteti ishte kuponi tatimor dhe ai biznes i vogël që ju thatë që është trembur, ka mbyllur, është i paqartë se çfarë do ndodhi. Në fakt, të paktën teorikisht, po dhe praktikisht, ka rreth 5 lloje informalitetesh, që nga bizneset VIP, të mëdhaja, të mesme, të vogla, deri edhe mënyra se si çfaqen. Pra, ekonomia informale mund të jetë ekonomi e zezë, mund të jetë ekonomi gri, mund të jetë ekonomi e fshehur, ka të bëjë me çështjen e dy bilanceve apo edhe tre bilanceve, ka të bëjë me korrupsionin, ka të bëjë me shumë klientelizmin politik, ka të bëjë me fshehjen ose mos deklarimin fare të aktivitetit, apo me ekonominë kriminale që është kryesisht edhe ekonomia e drogës, e prostitucionit, e armëve ose me elementë tjerë. Pra, informaliteti nuk është vetëm të regjistrohesh në QKR, shumë mirë që po regjistrohen, por ai lloj entuziazmi që me mirë apo regjistrohen, është vetëm hapi i parë.
të regjistrohesh në QGR, natyrisht është veprimi i parë që ti bën për të qenë formal. Por nuk mjafton vetëm regjistrimi që ti ta vazhdosh aktivitetin gjatë gjithë kohës formal. Në batut dikush po thoshte që rradhët e gjata ndoshta janë edhe për ata që shkojnë të çregjistrohen, domethënë, në QGR. Po, natyrisht një pjesë edhe do të çregjistrohen, sepse veprime të tilla të këtyre përmasave për luftuar informalitetin kanë dhe ato që quhen efekte anësore ose efekte kolaterale, të cilat ne të paktën duhet i njohim dhe duhet mësojmë ti përballojmë. Efekti i parë ka të bëjë me faktin që një pjesë e bizneseve, sidomos bizneset e vogla, janë të paqartë dhe janë të trembura. Mund mos kenë bërë në një informalitet shqetësues, mund ta kenë bërë këtë informalitet me qëllim që të fshehin aktivitetin dhe mos paguajnë taksat, që të shpëtojnë konkurencën e ndershme, pra të jenë aktor privilegjuar në treg si pasojë e mos pagimit detyrimeve, futjes madhrave kontraband në dogana apo elementer, po mund ta kemë bërë edhe nga padia. Fakti që në rreth 125.000 biznese që kanë në Shqipëri, pjesa dërmuese e tyre mbi 110.000 janë biznese familjare shumë të vogla ose të vogla, nënkupton që janë biznese që ushtrohen nga 1 deri 4 punonjës maksimumi, nga cilët është sigurt që 2 ose 3 janë e njëjta familje. Rrallë kanë futur të tjerë, sepse lloji i aktivitetit është i vogël, mënyra si funksionon. Këto lloj biznesesh mund të kenë edhe një arsye tjetër që nuk janë formalizuar si duhet, se nuk kanë njohuritë të duhura për të qenë formal. Që nga mos njohja sa duhet e ligjit, e dokumentacionit, e kontakteve me, po themi, me institucionet lokale, tatimore, fiskale, plotësimi dokumentacionit dhe shumë element tjerë. Prandaj, kur themi që duhet një strategji nënkupton një tërësi hapash. Ndoshta një fushat informuese përpara se të fillojë. Jo vetëm fushat informuese patjetër, po edhe njëkohësisht një qartësi për objektivat që ka ky aksion. Fillimisht u duk sikur çdo gjë u përqendrua te kuponi tatimor. Pastaj doli që çështja është e gjendjes inventarit që kanë bizneset. E kanë me faturë apo e kanë pa faturë. Pastaj doli që marrëdhëniet që kanë nga shitja me shumicë te shitja me pakicë ka një diçka që ngec për sa i përket faturimit tyre nga njëri biznes te tjetri. Shumë biznese kanë gjendje 1-2 ose 3 vjeçare në magazinat e tyre dhe duhet që përpara menduar një zgjidhje. Jo njëherë të kalojë në gjobitje në përmasa katastrofike për biznes, sigur 24 orë mos realizojë këtë. Pastaj një tolerim deri në fund vitit apo deri në fund marsit vitit 2016, pastaj një mendim tjetër për njerëzit që të rreqin kuponin tatimor, po se të rroqë që të dëshkohesh dhe ti, po stadha kuponin mos prano të paguash parat, pastaj një të rreqë jo, po do vendosit kjo rrëll. Pikërisht, tani me siguri kur të kontrollohet vëmendja duket që është përqendruar te biznesi VIP, te biznesi madh, sepse ky lloj biznesi e ka efektin mbi 95% në buxhet dhe në të ardhurat në raport me formalizimin e tij. Por formalizimi i këtij biznesi kërkon paralel dhe disa luftra të tjera. Luftën kundër kontrabandës, sepse ne faktikisht duke parë se ç'ndodh nëpër dogana, sidomos nëpër dogana, po dhe në përtatime, ka plot raste që evidentohen për ditë, që kapen, që ndëshkohen sasi shumë të mëdha që janë ilegale, pra informale. Njëkohësisht, analiza e kredive të këqija dhe shumë biznese sot po evidenton edhe fakti që si janë dhënë këto kredi, mbi ç'i bilante, ç'a garancie ka pasur banka, ç'a studimi ka bërë në këtë biznes, kur i ka dhënë kaq shumë para kredi dhe tani ai është në gjendje nuk është në gjendje të shlyer dhe pa ajo 22-23% që ne themi kredi të këqija, janë mbi 1 miliard dollar e përkthyer në një shifër të përgjithshme, depozita të shqiptarëve, të bankave, të dhëna kredi që tani kanë vështirësi që të kthehen. Atëherë pyetja është përveç fajit që ka biznesi, mbi çfarë banka, mbi çfarë bilanci i është dhënë kjo kredi. Dhe këtu del një fenomen tjetër që shumë nga biznesi punojnë me dy bilance. Atëherë të luftosh informalitetin për të detyruar bizneset që të kenë një bilancë është tjetër luftë me luftën me bizneset e vogla me kuponin tatimor. Pra, absolutisht dakord që informaliteti erdhi momenti që duhet luftuar se nuk ka sens që një ekonomi të quhet normale me 50% informalitet,
por ndoshta që mos krijohen këto situata, njëherë duket sikur shtrëngohet shumë, pastaj po bëjmë ta tolerimi, pastaj prapë mas një javë jo, se këtë nuk e amnistojmë, këtë do ta shtojmë, këtë do ta paksim. Ka krijuar një kaos. Jo vetëm ke paqartësie të gjithë. Jo paqartësie, jo vetëm te bizneset, po edhe ke vetë ata që ushtrojnë këto momente detyrën e kontrollorëve, detyrën e organeve tatimore, verifikuesve, rikontrollëve dhe shumë element tjera. Pra, ne do arrim besoj në një qartësim, ndoshta mbas një muaji. Kam përshtypjen që kjo do jap edhe pasoja në ekonomi, efekte. Do pasoja ti ka dhënë, po nuk kishte sens që neve për 2 ose 3 javë, ju e bëtë pyetjen ndoshta vetëm për ndurës, po kudo në shumë qytete të Shqipërisë pati një mbyllje masive. Po çfarë ishte për te mbylljes masive? Ishte thjesht trembje dhe frikë. Që unë jam informal, po ku jam informal, ku s'jam. Një pjesë e tyre natyrisht e dinin se ku ishin informal dhe u tremën që mos t'i kapnin. Po një pjesë e tyre nuk ishin dhe iden për çfarë ishin informal, dhe thanë sa të sqarohet kjo situatë, dëgjoni dhe fjalën aksion, që çdo aksion ka atë pikën e majës dhe pasaj fillon dhe bie, thanë po e mbyllim 2-3 javë, një muaj, sa të qetësohet situata dhe fillojmë prap nga e para. Nëse do kishim një strategji të mirë menduar, unë do thoja jo një apo dy mujore, po një, dy apo tre vjeçare, edhe më shumë, sepse është fenomen që ka rënjët shumë të dhe nuk luftojë të aqkollaj, nuk do kishim nevoj që të argjonim 3 javë, 4 javë, një muaj, si që po argjonim tani me ekstreme nga më ndryshme, 10 milion lek gjobë, ndërkoj që aji mund të ketë 8 milion lek gjithë gjiron vjetore. Qofse për 24 orë nuk deklaron gjiron, sekuestrim 50% mbyllje, etjera, etjera, pastaj një tërheqje në zvoglimin e gjobave, në heqjen e dënimeve, çka tregon që po të ishit menduar në gjithë, në shumë plane, si strategji të mirëfillt me indikator, me institucione, me buxhet, me objektiva të parë, të dytë, të tretë, të katërt, ndoshta do ishim më të qartë dhe më të sigurt në rezultatet e kësaj që po ndodh. Çështja është që informaliteti ka, si, qose krahasojmë dhe me një bim ose me një organizëm, ka dy elementë. Ka ato që duket, ka dhe rënjët pse lindë. Në fakt, ne përpara se të fillojmë emisionin, po diskutojmë një diçka shumë interesante që disa vende e lejonin një lloj informaliteti, domethënë. Po, pikërisht po të konsultosh. Si ka marrë parasysh këtë gjë? Po të konsultosh shifrat e informalitetit që jep OECD-ja, që është organizata e 36 vendeve më të zhvilluara të botës. Në shifrat rezulton që dhe vende si Suedia, si Finlanda, si Danimarka, apo Norvegjia, po dhe Zvicra, Kanadaja, Shqipëria, që gjithsesi janë vende model për sa i përket administrimit shtetëror dhe formalitetit, ekziston një shkallë formaliteti nga 7-8 deri në 12%. Për të ardhur pastaj te vende si Italia, si Spanja, si Portugalia, ndoshta deri diku dhe Francën me Gjermaninë, niveli i formalitetit dhe këtu është midis 10 dhe 14%. Vende si Bullgaria, si Rumania vazhdojnë ta kenë 25-30%. Greqia ka 30-35%, ndoshta edhe 40%, dhe gati-gati parafrohet me Shqipërinë. Dhe ndoshta ky lloj informaliteti dhe në Greqi, po që është një natyrë tjetër, shumë më sofistikuar, shumë më klientelist, e çoi edhe Greqinë në atë situatë, në atë lloj krize, pa folur pastaj për informalitetin në Rusi apo në vende të tjera. Pra çështja është që ne nuk mund mendojmë që me 3 javë apo me 3 muaj do ta luftojmë këtë fenomen, që vetëm që ka 25 vjet që instalohet dhe zgjerohet, qoftë nga toleranca politike, qoftë nga paaftësia institucionale, qoftë nga psikologjia dhe mentaliteti që kemi ne që siç e bëjmë në shumë gjëra të tjera, e reflektojmë dhe në mënyrën e të bërit biznes apo ai fitimi për vete, pa menduar detyrimet që kemi ndaj ligjit apo ndaj shtetit, pa menduar që në fund ky buxhet që ne kërkojmë kaq shumë për kontribut dhe për pensione dhe për ndihma sociale dhe për shkolla dhe për spitale dhe për shumë element tjerë, do ushqyer me një taks, me një tatim. Po ekuilibri midis këtyre është momenti i vështirë. Por të rikthyer te pyetja juaj, pikërisht nga eksperjenca e këtyre vendeve, konstatohet edhe një frym që quhet fryma e shkopit dhe karotës. Pra, me një pjesë të bizneseve shumë të vogla apo familjare, të cilët janë biznese mbijetese dhe jo biznese me fitim të konsiderueshëm. Kur them mbijetese, janë biznese që shkallën e
e fitimit e kam pak më të lartë se sa ndihma sociale që mund t'japësh. E kam pothuajse të barabartë me nivelin relativ të varfërisë. Që kam përshtypjen janë në një numër shumë madh këtu në vendin tonë. Me nivelin dhe që janë goditur. Me nivelin e varfërisë relative ose pak mbi atë vijën e koeficientit Gini-t, nëse flasim pak teknikisht, që tregon se ku ndahet niveli i varfërisë relative nga niveli një lloj konsumi dhe niveli i jetesë i pranueshëm me më shumë se 2 dollarë të ardhurat në ditë për frymë. Atëherë në kjo kategori natyrisht që duhet formalizuar, por formalizimi i saj nuk duhet barazuar, si thosh, me detyrimet e kontrollit të rrept të xhiros dhe vendosjes taksave në raport me kontrollin e xhiros, sepse që në këtë moment fitimi minimal që ato kanë bëhet akoma më minimal dhe nga biznes mbi jetese mund të mbyllet si biznes duke shkaktuar shumë probleme sociale. Dhe po të vësh në balanc çfarë fiton ai me këtë lloj biznesi dhe çfarë humbet shteti në sensin që nëse ai e mbyll këtë biznes nuk ka mundësi të punësojë dhe të vjen në dyert e për të kërkuar ndihmë sociale, që prapë është një rëndesë për buxhetin, ndoshta është më me interes që për një periudhë afat shkurtër, afat mesme, ky lloj biznesi të formalizohet, të bëhet transparent, çka do thotë të regjistrohet, të paguajë disa taksa përputhje me mundësitë që ka për vendin që zë, për aktivitetin që bën, por në mos jetë kjo lloj ashpërsie në sensin sot për nesër, po su formalizove në 100%, po nuk lëshove kuponin tatimor, ti duhet marrësh një gjob ose duhet të mbyllesh, sepse këtu veprojnë dhe disa element të solidaritetit social. Ne si konsumator kemi dy mundësi. Një mundësi për të blerë diçka në një dyqan të madh në një supermarket, për ta zëm që kushton 100 lekë, dhe i njëti mall afër shtëpisë tonë, në një cepallat, në një dyqan të vogël ose në një tezg, s'ka rëndësi se ku, që bën 105 lekë. Çfarë është ky 5 lekë që shtesë? Nuk është vetëm thjesht që ai e ka marrë diku me shumicë dhe po e shet me pakicë, por është një lloj solidariteti social që unë ble me një lloj shitësi dhe një lloj aktiviteti që siguron mbi jetesën pikërisht nga kjo pagesë pak më shumë se sa në një vend tjetër. Atëherë këtë lloj tregtie do thoja, këtë lloj aktiviteti natyrisht duhet regjistruar, duhet bërë transparent, por duhet ndoshta bashkëpunuar edhe me një frymë më sociale që të ketë mundësi. Teknika e shkopit dhe karrotës, si sapo. Shkopi dhe karrotës në shumë vende të botës kanë bërë si thosh aleancë qeverit me këtë lloj kategorie biznesi. Ja kanë bërë të qartë që duhet formalizohet, ja kanë bërë të qartë që ato taksa minimale që duhet i paguaj, por e kanë lënë njëkohësisht funksionoj brenda standardeve dhe rregullave si një ekonomi mbijetese, derisa të vijë një moment më i mirë ekonomik kur niveli punësimi të jetë më i lartë dhe mundësia që ti thysh në një biznes intensiv është më e madhe. Kur vjen ky moment, natyrisht që s'ka më vend pastaj për ta lënë thjesht formalizuar dhe transparent, por ta fusësh në gjithë sistemin e qoftë kuponit tatimor, qoftë faturave për çdo lëvizje malli apo gjithë elemente kësaj natyre. Që sigurisht mund të zbatohet edhe në vendin tonë, se nuk është. Natyrisht, përderisa pranohet dhe zbatohet edhe në vende shumë të zhvilluara se Shqipëria, mund të shikohet edhe me këtë sy dhe besoj me sa duket nga shenjat, qoftë nga ajo që miratuan në parlament par dje, qoftë nga sa diskutohet, ai vrulli parë në sensin që çdo gjë do ta bëjmë nesër, do ta bëjmë me shpatë madhe, nuk lejohet më asgjë që të jetë jo formale, po zbutet në sensin që po kuptohet që është një fenomen që është dhe psikologjik, është fenomen i lidhur dhe me traditën tonë, dhe me momentin ekonomik ku jemi tani, dhe kërkon një politikë më të zgjuar, një strategji më të qartë dhe një do thoja qëndrim më bashkëpunues dhe miqësor të qeverisë me bizneset. Në për ta mbyllë këtë pyetje me natyrisht ka patur edhe protesta në lidhje me këtë. Po natyrisht sepse gravimi të ajo lloj fryme popullsisë duke e trajtuar si armik, duke e trajtuar si ajdut, duke e trajtuar si mashtrues, duke e trajtuar si njëri që do patjetër që të jetë i korruptuar, në shumë raste nuk përputhet. Një pjesë e tyre duke qenë biznes mbi jetese dhe në totalin e tyre thash 110.000 biznese shumë të vogla dhe të vogla në raport me 124.000 që ka Shqipëria në total, se tani shifra lëviz nga regjistrimet e reja apo shregjistrimi, por pak a shumë kjo është mesatare, jep më pak se 5% kontribut në buxhet si pasoj e formalizimi dhe vendosjes taksave. Atëre, përballë këtij efekti minimal që ne kërkojmë, le të zbatojmë
kërkesën maksimale regjistrimin e tyre, transparencën e tyre, funksionimin si biznese ligjore. Momentin që ata forcohen dhe kalojnë në një status pak më ndryshe, atëherë duke qenë dhe të formalizuar, është më kollaj që ti nështrojnë dhe gjithë këtyre rregullave. Edhe për të ardhur nga biznesi shumë i vogël dhe në biznesin shumë të madh, do thoya që është e pa pranueshme që Shqipëria edhe 25 vjet mbasi ka filluar procesin e implementimit ekonomisë tregut, sistemin kapitalist etj. Etj. Ne nuk kemi një bursë. Është hapur, është mbyllur, sa sot as diskutohet që mund të hapet. Pra, pse? Ka bursë Maqedonia, ka bursë Bosnia, që janë shtetë ndoshta edhe më të vogla se Shqipëria, edhe më mbrapa ekonomikisht se Shqipëria. Pse? Sepse asnjë nga bizneset e mëdha, ose për mos qenë absolut shumë pak nga bizneset e mëdha, pranojnë të marrin pjesë në bursë. Çfarë është bursa? Është transparenca e kapitaleve. Është tregu ku shiten dhe blien kapitalet. Po që një kapital shitet dhe të blihet, duhet të jetë i saktë në përmbajtjen e tij. Qofse ne kemi dy bilance, kemi kapitale shumë pa qarta, natyrisht bursa nuk mund të funksionojë. Atëherë një nga treguesit e luftës kundër informalitetit, e formalizimit është funksionimi i bursës ose jo. Funksionimi i bursës që ne të kuptojmë çfarë vlere reale kanë në treg kapitalet shqiptare. Dhe informaliteti në gjuhën kimike përdoret termi lakmus. Është një lloj lakmusi apo një lloj termometri që do tregoj se çfarë do ndodhi me shumë bizneset mëdha shqiptare që deri tani kanë një fasadë ose një imazh, një emër të njohur, duket sikur janë të fuqishme strukturuara, por skaneri anti-informalitet që do t'i bëhet atyre, ndoshta mund nxjerrë në pa jo vetëm shmangjet informale që ato bëjnë, po dhe një strukturë kapitali shumë të dobët dhe jo konkurruese të tyre. Prandaj kur them që aksioni duhet parë në gjërsinë e tij, duhet parë edhe në sensin që një operacion kaq i rëndësishëm siç është formalizimi i ekonomisë, me siguri që do sjellë dhe do evidentoj fenomene të tjera pozitive ose negative, mund të sjellë ristrukturim të biznesit, duhet shoqëru patjetër me një përshpejtim procedurave të ligjit falimentimit, me përmirësim procedurave për ekzekutimin e kolateralit, se shumë kredi quhen kredit humbura ose të këqija, nga që është bllokuar shitja apo ekzekutimi kolateralit nga bankat për arsye ligjore ose për arsye administrative. Ashtu siç duhet parë ky proces dhe efektet që do japi te biznesi shumë i vogël, se Shqipëria pak ka biznes të mesëm, si për shumë gjëra që jemi në dy ekstreme. Shumë se përbet në biznesi vogël. E bizneseve, kemi o biznese VIP dhe të mëdha, dhe shumë të mëdha, o biznese vogla, shumë të vogla dhe familjare. Sigurisht që kjo do ndikoj edhe tek punësimi? Natyrisht që do ndikoj te punësimi, mund ndikoj pozitivisht në sensin që ne kemi një numër të madh punonjësish që sot punojnë, që si shtuhet në të zezë, pra duke qenë hallëxhi në kuptimin që çfarë do lloj rroge që ti ofrosh, nga që s'kam fare e pranojnë me dëshirë, nuk janë as të mbrojtur dhe as në gjendje të kërkojnë, që dakord kjo rrogë është minimale, po unë të paktën disa detyrime që ka firma, kompania apo biznesi për të paguar sigurimet sociale dhe për shumë elemente të tjerë, duhet të paguaj. Dhe pikërisht formalizimi në raport me statusin dhe me gjendjen e atyre që punojnë në zezë sot është padyshim një fenomen pozitiv, sepse kjo kategori sociale, po i themi me termin punëtor ose punonjës, se jo vetëm punëtor, por edhe në biznese të një niveli më të lartë, janë totalisht pa regjistruar, pa siguruar dhe nuk derdhin kontributin e duhur. Shumë shpejt një pjesë e tyre do gjenden se është natyrore në prag pensioni ose do kenë nevojë për mbështetje sociale, për sigurime, do ta kuptojnë që kanë punuar shumë vjet dhe s'kan asë gjë nga këto të siguruar dhe do shkojnë në nivellet minimale të pensionit social ose të ndihmave sociale që jep shteti, po që gjithsesi është shumë pak për ballë kontributit. Ne kemi plot raste, sidomos në ndërtim, firma që kanë ndërtuar pallate apo ndërtesa të tjera shumë të mëdha, janë të regjistruar në sigurime sociale ose në tjera me 3 punëtorë ose me 5 punëtorë. Gjë që është jashtë... Pra, nga pikpamja sociale, formalizimi i ekonomisë dhe i gjithë aktiviteteve ka dhe shumë efekte pozitive. Dhe për ta mbyllur, pikërisht pse ne përmendëm kaq shumë aspekte,
duhet ishte përgatitur dhe servirur si një strategji e mirë menduar, e qëndrueshme, afatgjatë, sepse ajo që ndodh me fushatat anti-informalitet, ka ndodhur edhe në vende tjera, është njësoj si me veprimet kur bëhen amnisti të ndryshme, ç'është pikpyetja më e madhe është mbas fushatës apo mbas amnistisë. Jemi të sigurt që këto fenomene nuk do ndodhin më apo mbaron një aksion dhe një fushatë ka një periudhë relativisht stabil, pastaj rishfaqet prapë fenomeni. Gjithë gjasat duket se janë që do përsëritet sërish, domethënë. Sepse duhet luftuar në rrënjë që të mos përsëritet. Po nuk i shkule rrënjët, a bëre thjesht një krasitje siç bëjmë me barin, natyrisht mjaftojnë dy hershi apo diçka tjetër që në Shqipëri korrespondon me zgjedhje ose me por kryesisht me zgjedhjet politike ku toleranca bëhet maksimale thjesht për hir të votave, atëherë hap fenomeni ringjallet prapë. Jo rastësisht për një vit e gjysmë ne do jemi në zgjedhje të tjera gjithashtu. Gropa buxhetore në Shqipëri korrespondojnë gjithmonë me periudhat zgjedhore, qoftë zgjedhjet lokale, qoftë zgjedhjet e përgjithshme legjislative, sepse politika shqiptare, duke dashur të maksimizojë votat, e bën në shumicën e rasteve në kuriz të ligjit apo të funksionimit institucional të shumë gjërave. Edhe me informalitetin, ajo shpreha e famshme që duhet pranosh të humbësh pushtet në fitim të shtetit, do të thotë që mund të cënohesh pak në imazhin e pushtetit, të konsumohesh pak si strukturë qeverisë, por ama ke forcuar shtetin dhe forcimi i shtetit është në interes të të gjithëve. Si visi, do të ndalësha pak tek FMN-ja. Gjithë debati është erdi i ku që shpëndohet, realisht. Unë mendoj që duhet kuptuar njërë që shpëmë nëja, se ne pak e diskutohet, përveç ambjenteve dhe rritiku akademike, ndoshta dhe politike, pak diskutohet roli FMN-s. FMN-ja ose glorifikohet, edhe përdoret si mburoj që tani që kemi FMN-n, në ka thënë FMN-ja, ose anatemohet. Unë duhet bëj politika më sociale, unë duhet të rrisë pagat, unë duhet të rrisë pensionet, po nuk më lë FMN-ja. Në fakt, qarë është FMN-ja? A kemi të nevojshme në prezencë e thënë thjesht, po pikërisht për këtë arsye. FMN-ja është, e thënë ndryshe, quhet gjandari financiar ndërkombëtar. Mandati që ka marrë që në vitin 1944, kur u formuan atë marrëveshjen e famshme të Bretton Woods-it, kur u krijua edhe Banka Botërore dhe pak më vonë dhe Organizata Botërore e Tregtisë, si tre institucionet që do menaxhonin ekonominë dhe tregtinë botërore, është institucioni ndërkombëtarisht i ngarkuar për të garantuar stabilitetin financiar. Për këtë, FMN-ja ka një set politikash që i rekomandon dhe garanton me prezencën dhe analizat e saj që financat e një vendi, ekuilibrat makroekonomik një vendi janë të ruajtura si faktori kryesor për zhvillimin e këtij vendi, si faktori kryesor që garanton që investimet, përfshirë këtu investimet e huaja direkte, ndihmat e ndryshme apo borxhet që ti merr në tregjet valutore monetare ndërkombëtare, kur do borxh në monedhë ndërkombëtare, kanë garancinë që të kthehen dhe mund të jepen me përqindje të ulta interesi, sepse financat e një vendi janë stabilizuara. Pra, janë stabilizuara që të ardhurat përputhen me shpenzimet. E njëta gjë që apo ndodhë në Greqi, FMN-ja duket sigur është matja e zezë, por në fakt FMN-ja kërkon pikërisht rigorozitetin financiar. Në rastin e Shqipërisë, ne kishim një marrëveshje me FMN-n që filloi që në vitin 1992 dhe në tre fazat saj vazhdoi deri në vitin 1998. Në vitin 1998, që ishte ndoshta 2008, në 2008-ën, sa po kishte filluar kriza financiare, nuk ndihej në Shqipëri, edhe si pasoje rigorozitetit me cilin kishim zbatuar programet e FMN-s, Shqipëria u gjend në një situatë shumë të mirë makroekonomike dhe rritje ekonomike. Dhe me qënëse po vinin dhe zgjedhjet e 2009-ës, dhe liria politike për të marrë vendime për paga, për investimet, për inaugurimet e rrugëve të ndryshme, për pensione, për element tjerë, nuk përputhej sa duhej me të ardhurat që ne siguronim, atëre u krijua një, u ndërprej marrëveshje me FMN, me idenë që të kalojmë në ato që quhet marrëveshje si mas artikullit 4, pra nga marrëveshje detyruese dhe raportuese që ne kishim, në marrëveshje konsultuese, rekomanduese. Pra, FMN-ja vinte, bënte analizat e saj, linte rekomandimet, por nuk të detyronte në veprimet që ti bëje.
Çfarë ndodhi nga 2008 deri në 2013, ne pam një përshpejtim të gjithë të keqësimit të treguzve makroekonomik. Me përshtim të inflacionit, i cili lidhet me dobësinë e konsumit në Shqipëri, dhe me faktin që nuk ka inflacion të importuar nga produktet që ne importojmë, sepse dhe partnerët tanë tregtar janë situatë të inflacionit të ulët, treguzët e tjerë, duke filluar me borxhin, që është kryesori, dhe me deficitin buxhetor u rritën shumë. Dhe njëkohësisht, raporti të ardhurat, shpenzime, sistem taksash etj. U çorodit në funksionimin e tij. U detyruam në 2013 ta therrasim prap FMN-n në sensin të ndrojmë statusin e marrëdhënies me FMN-n. Pra, të bëjmë një marrëveshje sipas së cilës Shqipëria angazhohet që do reduktojë deficitin buxhetor, do sjellë 3% dhe 9.3%. Filloi një proces të kontrollit dhe të uljes borxhit. Nga 70-71 tash i ka shkuar 73%, po luhatet në varësim me masinë e GDP-s, filloi ta uli me idenë që ndoshta mas një periudhe 5 ose 7 vjeçare ta ketë 9-60%. Gjë që duket e vështirë nëse s'ke rritje ekonomike. Pra në këtë sens Shqipëria u angazhua që do realizojë këtë reformë. FMN-ja pruri recetat e saj. Dhe çështja është, nëse ti realizon stabilitetin tënd makroekonomik dhe plotëson këto objektiva, ti je partner shumë i besueshëm me për investimet e huaja direkte, për financimet e shteteve të ndryshme, për borxhet që do të marrësh në tregun ndërkombëtar. Çfarë ndodhi? Ndodhi që në takimet e para situata me FMN, domethënë, mos përmendim sonë FMN, ajo që ne morëm angazhim që do bënim u duke realizueshme. Në muajt e fundit, gropa prej 166 milion dollar në të ardhurat, shkaktoi çarjen e parë, do thoja, ose reagimin e parë të FMN-s. Problemi nuk është që FMN-ja të thotë që ku duhet rrisësh taksat, çfarë duhet bësh. Ato të jep si rekomandim, nëse ti ja kërkon ose nëse nuk je në gjendje vetë gjesh rrugën më të mirë se çfarë duhet bësh. Ajo që kërkon FMN-ja si garanci është që do të realizohet plani i ardhurave dhe të përputhet me planin e shpenzimeve. Pra mos kesh deficit, i cili të gryen financat e vendit. Shqipëria me mos realizimin për 166 apo 163 milion dollar në 6 muajin e parë dhe me mundësinë që dhe në 6 muajin e dytë të ishte po kjo shumë e paralizuar, natyrisht që dy rruga, ose do gjende mënyra alternative për të rritur të ardhurat, të cilat janë dy në këtë rast, është shtimi taksave, ose u pa lufta kundër informalitetit. Jo rastësisht, filloj me këtë vrull dhe në këtë ko, lufta kundër informalitetit. Sepse, nga një llogaritje për afërt, në Shqipëri, gati 1.2 miliard euro çdo vit, mungojnë në të ardhurat fiskale, si pasoj e aktivitetit informal. Pra, qeveria është e detyruar, edhe për arsye sociale, mos rrisim më taksat, sepse reagimi ka qenë negativ në një ekonomi të brisht dhe të dobët që ka Shqipëria, nuk mban më rritje taksash. Atëre, mënyra më vetme nga pikpamja e shpenzimeve ishte lufta kundër informalitetit për shtuar të ardhurat. Pjesa e dytë e ekuacionit ka të bëjë me shpenzimet. Dhe ne shikojmë që vazhdimisht shpenzimet reduktohen, sidomos investimet publike, shpenzimet publike që kanë bënë me investimet, pra me ato që ndikojnë rritjen ekonomike, krijojnë punësim, dhe jo me shpenzimet operative, cilat janë minimum, po gjithsesi janë shpenzimet që të funksionojë qeverisja e vendit. Atëherë, për të mbajtur ekuacionin e ekuilibër, dy rruga, po smlodhet ardhurat që duan, do ulë shpenzimet. Po ulë shpenzimet, akoma ndikimi i shtetit në ekonomi është i madh, ti nuk krijon vende të reja pune sa ke premtuar, nuk nxit rritjen ekonomike dhe prisha e këtij ekuilibri e bën ekonominë dhe financat shqiptare me shumë pikpyetje. Kjo reflektohet pastaj te ndryshimet e shpeshta të sistemit fiskal, te shumë paqartësi dhe besoj keni ndjekur dhe ju sinjalet e fundit, investimet e huaja direkte, po ka një vrull më të madh në Maqedoni, po ka një vrull më të madh në Malzi. Po shmangin në vendin tonë. Po shmangin, edhe ajo që ne i themi rritje investimeve të huaja direkte, në fakt nuk janë investime të reja të huaja direkte. Po është reinvestimi i fitimit
kompanive që janë ekzistuese që kanë. O, duke qenë projekte të mëdha, një pjesë e madhe kompanive sjellin dhe makineri dhe shumë elemente tjera që konsiderohen si shtim të importeve dhe përpasojë dhe investimet tuaja direkte. Pra në këtë sens, marrëdhënia e FMN duhet kuptuar në këtë, ke bërë një marrëveshje, ke marrë një angazhim, po që nuk është angazhim që lidhet me dashamirësinë apo dëshirën thjesht se ke marrëdhënie me institucion, jo, është angazhim që tregon që financat shqiptare janë stabilizuara, janë në ekuilibër dhe treguesit makroekonomik janë stabil. Me teoritë ku mbështetet FMN-ja sot, sepse diskutimet janë akoma, sidomos fushën teorike nuk është se ka një qëndrim unik, po atë që thotë FMN-ja është që sipas recetës saj për të garantuar rritjen ekonomike të një vendi dhe zhvillim stabil, duhet të kesh ekuilibër makroekonomik dhe financa stabil. Ku dy treguesit kryesor, borxhi dhe deficiti buxhetor, duhet të jenë nën kontroll dhe brenda parametrave të caktuar. Pra, sinjali që FMN-ja e shtyu marrëveshjen me Shqipërinë ishte sinjali i qartë. Gjeni rrugët dhe mundësitë që të balanconi të ardhurat me shpenzimet. Sjeni gjendjen në lidhje të ardhurat sa duhet, apo e keni llogaritur keq me shumë optimizëm të ardhurat, shkurtoni shpenzimet. Atëre, po dhe shkurtimi shpenzimeve bllokon rritjen ekonomike, prandaj po kërkohet çdo lloj forme që ne të ekuilibrojmë. Kështu në këtë sens, mendoj që duhet kuptuar dhe nëse FMN-ja vjen në tetor apo në fillim lëndorit siç është njoftuar dhe marrveshja nënshkruhet, tregon që gjithsesi ne kemi bërë një hap pozitiv përpara drejt këtyre parametrave që tham. Në sivizë ju natyrshëm më dohet më parë tek rajoni, bëhet fjalë pikërisht për integrimin rajonal, është samiti i Vjenës, i Berlinit, pse jo edhe zgjedhja në Greqi që u fituan nga Tsipras, domethënë. Ka një lidhje këtu me syrë, domethënë. Mendoj që lidhja po bëhet gjithnjë më e fortë dhe më evidente. Ne po fillojmë ta kuptojmë që si pasojë jo vetëm e globalizimit si fenomen që po ndodh, po dhe një lloj mesdhetarizimi, po përmendim një term ndoshta term të ri, apo dhe integrimi europian, europianizimi ekonomik dhe financiar, i një rajoni më të gjerë se sa thjesht vendet e BE-s ose vendet e eurozonës, po përballem me një fakt. Në rajonin ton jemi të gjithë vende të vogla. 3 milion Shqipëria, 2 milion Maqedonia, 2 milion Kosova, 700.000 Malizi, 10 milion Serbia, 2 milion Bosnia, edhe Greqia është 10-11 milion, pra nuk është se jemi vendet më dha. Gjitha bashkë po të mbledhës, bëjnë as bëjnë 30 milion banorë, që është një shteti vogël europian. Por po të shikosh dhe prodhimin e brendshëm bruto, pra fuqinë e tyre ekonomike, është shumë e shumë e vogël se sa edhe e Portugalis vetëm, apo e vëndeve tjera që mundu Irlandës, apo vëndeve që, duke, që janë të vogle realisht. Në këto kushte, ne nuk mund të kemi zhvillim ekonomik, nuk mund të reqim investimet huaja të mëdha, pa pasur një vizion rajonal. Që ka dhe thotë që të vi një kompanie madhe, korporat, edhe shumë komshe, të investojnë në i vënd balkanik, për 3 milion apo për 2 milion banor nuk ka asnjë interes, sepse bëhet fjalë për miliarda euro që ajo mundohet të investojë. Në këtë sens, po bëhet gjithnjë më domosdoshme që Ballkani ta shikojë hapësirën e tij si një hapësirë unike dhe vendet ballkanike më shumë se sa të vazhdojnë ato politikat e tyre tradicionale bizantine brenda vendit dhe edhe me njëri tjetrin, të mund të shikojnë përtej këtyre gjërave duke krijuar një territor shumë atraktiv dhe një mas konsumatorësh dhe popullsie shumë më të rëndësishme. Që fillon që nga politikat tregtare të liberalizimit që tashmë një pjesë e madhe tyre ka ndodhur, te politikat e infrastrukturës, autostradave, porteve, aeroporteve, kurudhave, deri te komplementariteti i zhvillimit tyre ekonomik. Pra, nuk është më çudi që të thuash që Shqipëria, Maqedonia, Malizi dhe Kosova mund mendojnë një linjë të zhvillimit ekonomik ku të katërt jenë pjesë e të njëjtit mekanizëm. Pra të plotësojnë njëri tjetrin. Nuk ka më sens Shqipëria të bëjë strategjinë e saj të zhvillimit ekonomik, Maqedonia të bëjë sajën, Kosova të bëjë sajën. Pra, po të shikosh dhe ato që po kërkojnë Bashkimi Evropian sot, edhe samiti i Berlinit, edhe samiti i Vjenës, në thelb kishin pak a shumë të njëjtën linjë. Projektet përbashkëta
të zhvillimit rajonit. Projekte me përmasa dhe me frymarrje të mëdha, të madhe, që të ketë mundësi që polet e zhvillimit, si që janë Berlini, Parisi, Londra, Madridi apo Roma, ku bëhet fjalë për sasira dhe investimet të mëdha, duan gjendë njëtin partneritet edhe në Balkanë. Biznesi vogël dhe biznesi mesëm italian, apo grek, apo francez, edhe mund të vinë Shqipëri, sepse gjenë një partner me një biznes 100.000 euro, 200.000 euro, edhe 1 milion euro. Biznesin bi 1 milion, 2 milion euro janë të rralla në Shqipëri. Ndërkohë që në këto vëndet e zhvilluara, ato lloj biznese që duam ne dhe investimet, fillojnë 500 milion euro, 1 miliard euro dhe më tepër për dhënë efekt. Pra, ti s'krijon dot partneritet me këto vende, do ngelesh me Italinë e Jugut, Italinë e mesme, po themi, me Greqinë, me Turqinë, me këtë lloj partneritetit vogël që i mirë është, por nuk të sjell atë zhvillim që ti pret. Pra në këtë sens, ka ardhur koha që qeveritë e vendeve të Ballkanit ta shikojnë rajonin si një të tërë, pra të bëjnë një lloj integrimi midis tyre para se të kërkojnë me ngulm për të integruar Bashkimin Evropian. Sepse ne flasim shumë për integrimin evropian, por e shikojmë në radhë parë si integrim politik, si integrim institucional, u kënaqëm shumë me liberalizimin e vizave, po pak e shikojmë si integrim ekonomik. Dhe integrim ekonomik, tregusin kryesor ka ato që quhet konvergjenca e cilësisë ekonomive të çdo vendi. Nëse ti ke një nivel produktiviteti, një strukturë kapitali, një sistem standardesh cilësish dhe një sistem cilësie e fuqie punëtore që është shumë larg standardeve të ekonomisë europiane, ti nuk integrohesh dot. Mund t'i parafrohesh, mund t'i rish si komshi, mund të ngjitesh, po nuk ke pjesë, po nuk bëhesh dot pjesë e mekanizmit të ekonomisë europiane. Dhe për këtë arsye duhet të integrohesh dhe të zhvillohesh njërë si rajon, dhe pasaj kjo e bën më të letë integrimin tënd me ekonominë europiane që të përfitosh. Edhe po të shikosh strukturën e investimeve dhe fondeve që vinë nga BE-ja, akoma mbi zotërojnë investimet dhe fondet që kanë të bëjnë me jo cross border, jo çështje sociale, përmirësimi infrastrukturës, nuk ka Renal, do të thash, investimet mirëfillta të zhvillimit ekonomik. Më thoni një fabrikë ose një uzinë të madhe në Shqipëri që është ndërtuar me fondet e një vendi të Bashkimit Evropian. Janë iniciativa private shqiptare me kredi bankare me elemente. Pra, ne jemi larg integrimit vërtet ekonomik. Për sa integrimi financiar kërkon bursa, kërkon tregje financiare dhe monetare të zhvilluara, është standard tjetër që ajo do kërkoj kohën e tij. Pikërisht pra për të përgjigjur pyetjes tuaj, në këtë sens e shikoj kuptimin e këtij presioni që po bëhet nga Bashkimi Evropian. U fol për 10 miliard euro dhe në samitin e Berlinit dhe në samitin e Vienës. Paralelisht me këtë, u bë samiti i Beogradit, ku Kina u paraqit si një investitor i mundshëm, edhe ajo me rreth 10 miliard dollar në rajonin e Ballkanit. Në fakt kanë kaluar shumë muaj, thuhet që po bëhen projekte vizibiliteti, po bëhen studime, po akoma nuk ka një gjë konkrete. Dhe ajo që u fol edhe me samitin e Vienës, them drejtën, ishte një samit që ndoshta u devijua në qëllimin e tij nga kriza e refugjatëve, sepse pritshmëritë ishin më të mëdha, po me aq sa u tha dhe u mor vendim, prap ishte shumë pak për 2-3 projekte ku Shqipëria mund përfshihet, kur bëhet fjalë për një paketë 10 miliard euro, që gjithsesi nuk është se është një paketë e madhe. Greqia, që është një vend me 10 milion banor, ka marrë deri tani borxhe kredi apo quaj si duash mbi 350 miliard euro. Pra, për gjithë rajonin e Ballkanit 10 miliard euro nuk është se është një gjë e madhe, por duhet ishte një hap i parë drejt përgjigjes që duhet jepte edhe Ballkani në konceptimin e zhvillimit të tij si një zhvillim integruar. Pra, të fillonte të merrte shembullin e Beneluxit, e Hollandës, Belgjikës dhe Luksemburgut kur u krijua Bashkimi Evropian, apo shumë integrimet e tjera rajonale, ku një grup vendesh ndërtojnë politikat përbashkëta, fillohet me politikat tregtare, vazhdohet me politikat ekonomike dhe financiare, sa më të integruara me njëra tjetrën. Kur ne të bëhemi faktor, atëherë edhe partneriteti me Europën, apo dhe me institucionet e tjera financiare, apo dhe me ato hedge fundet e famshme që kanë miliarde dollarë që kërkojnë të investojnë, do bëhemi më
Interesant. Pyetja e fundit, Zoti Sivici, kush është domethënia ekonomike fitore së Tsipras sërish në Greqi? Në fakt, domethënia ekonomike e Tsiprasit duhet parë në dy element. Pyetja që shtrohet në Greqi dhe ndoshta shpjegimet që japin analistët grek dhe vetë grekët është më e mira e mundshme se ajo që duket nga jashtë. Dhe ato që thuen nga analistët grek ka të bëjë me faktin që grekët e votuan Tsiprasin dy herë për dy qëllime të ndryshme. Herën e parë ishin shumë të dëshpëruar nga partitë klasike, partitë e vjetra tradicionale në Greqi për shkallën e lartë të korrupsionit, klientelizmit dhe mendonin që ato ishin një nga arsyet që kishin çuar Greqinë në këtë pikë. Dhe nga ana tjetër vetë masa shtrënguese deri në atë kohë po ndikonin ndjeshëm në varfrimin apo në uljen e konsumit apo në paqartësinë e një mase të madhe të popullsisë greke. Dhe dalja e Sirizës me Tsiprasin krye, po që në fakt Siriza përbëi nga 5-6 lëvizje politike shumë ekstremiste, pra që të ekstremit më i trockizmit, anarkizmit, anti-europianizmit, anti-kapitalizmit, pra ishte një majt ekstreme, e cila doli me flamurin që stop, ne do i tregojmë vendin Europës, kësaj Europe financiare, kësaj Europe pa logjikë sociale, që po na detyron që të kalojmë këtë gjendje të vështirë. Realiteti tregoi që me gjithë tentativat e Tsiprasit nuk kaloi kjo lloj sjellje, pra ta detyronte një vend si Greqia, të paktën 18 vende të tjera të eurozonës, shumë të mëdha, shumë të fuqishme, që të nënshtrojë logjikës së Greqisë. Aq më tepër që në traktatet dhe formimin e Bashkimit Evropian nuk është parashikuar që kur një shtet është në vështirësi, të ketë ndihmë ose falje kaq masive financiare sa që kërkon dhe Greqia. Pra, do i nështrojë gjithë regullave të tregut, ke marë borgjë, duhet shlysh borgjin, që ti të garantosh që i përshlyen borgjin, duhet bësh këto masa reduktuse e tjera tjera. Fakti që Tsipras i doli me flamurin që do të ndryshon të këtë gjëndje, i bëri shumë njerës besojnë dhe ja dhanë votën. Qërë ndodhi, ndodhi që me gjithë se Tsipras i rezistoi maksimalisht, deri në ekstremet e mundshme, megjithëse bëri dhe një referendum për të marrë një mandat akoma më të fortë politik që të ishte në tavolinë përballë europianëve me një mbështetje totale të grekëve për të thënë jo, u detyrua, i kujtoni maratonën e famshme me bisedime mbas 18 orësh, thoshte po dhe thoshte po për të gjithë elementet e planit ristrukturues të trojkës bërë nga Bashkimi Evropian, Banka Qendrore Evropiane dhe FMN-ja. Në fakt media dhe shpesher loja politike e paraqiste Tsiprasin e mirë, Europën cinike, Europën e keqe, por në fakt po të shikosh me kujdes çfarë i ofrua Greqisë, ishte plan shtrëngues, ishte i vështirë për të realizuar, por nuk ishte se nuk përmbante edhe elemente një lloji përkraje dhe mbështetje sociale për shumë shtresa në nevojë në Greqi. Atëherë herën e dytë Tsiprasi u detyrua që së pari të shpëtonte nga presioni i disa rrymave dhe lëvizje brenda partisë së tij, që ishin rryma ekstremiste, me që ndoshta sintetizoheshin më mirë te Varoufakis, te ministri ekscentrik, do thoja, dhe problematik i financave, por edhe ke disa rryma të tjera. Dhe nga ana tjetër rikonfirmoi edhe një herë që partitë tradicionale e kanë humbur besimin dhe mbështetjen. Hera dytë që grekët e votuan për një arsye tjetër. Ne do ta bëjmë që do ta bëjmë planin se s'ka rrugë tjetër, po të paktën me dinjitetin që na krijon ky kryeministër, që gjithsesi lufton deri në fund për çdo gjë që është e mundshme që ne mund na lehtësojë këtë situatë të vështirë. Dhe nga ana tjetër dhe europianët dhe partnerët e Greqisë mendojnë që janë të kënaqur me rizgjedhjen e Tsiprasit, sepse rikonfirmimi politik e bën ato një kryeministër më të fortë, më të qëndrueshëm dhe më të besueshëm që ato angazhime dhe ato reforma strukturore që duhet bërë ai do t'i bëjë. Natyrisht nëse do arriti bëj se rebusi grek është me shumë pikpyetje dhe asgjë s'ka ndryshuar në fakt këto dy muaj kumbizotruan ethe elektorale dhe lufta politike. Paketa e reformave është aty. Detyrimet që kanë grekët për të bërë gjëra drastike janë aty. Fakti që borxhi jashtëm
ka kaluar në 180% prodhimit të brendshëm, fakti që në këto vite të fundit ekonomia greke ka humbur 25% të vlerës së saj dhe shumë elemente të tjerë, pra tani mbetet shikohet nëse një Cipër as më i fortë politikisht do jetë apo jo në gjendje që të bëjë gjithë ato reforma shumë drastike që e presin Greqinë përpara. Dhe në kjo pikpamje, edhe në rastin e Shqipërisë, unë mendoj që efektet negative të krizës greke do vazhdojnë dhe për disa paktën muaj apo vite në Shqipëri, sepse nuk mendohet që situata në Greqi do ndryshoj sot për nesër. Pra duhet të mësohemi që të vazhdojmë të përballojmë edhe uljen drastike të rënjes së remitancave, edhe ndoshta shtim të kthimit shqiptarëve nga Greqia, edhe zbritjen e Greqisë si partner tregtar dhe ekonomik nga vendi i dytë në vendin e 5 apo të 6, pra një riformantim të disa marrëdhënieve tona tregtare me vende të tjera, dhe ndikimi që ka, sidomos në zonat rurale, mungesa e remitancave që ishte burimi kryesor i paras kesh dhe ndikonte në konsum. Nuk është katastrofike, se shpeshherë duke dashur të justifikojmë çdo gjë negative në Shqipëri, çdo gjë negative të qeverisjes tonë apo paaftësisë tonë për t'u përgjigjur sfidës krizës greke me politika eficiente dhe largpamëse, e kemi gjetur përgjigjen më të thjeshtë, po s'kemi çfarë të bëjmë. Dikur thoshim jemi në tranzicion dhe s'kemi mundësi të bëjmë më mirë, tani themi apo është efekti krizës greke dhe nuk kemi çfarë të bëjmë. Natyrisht që efekti është shumë i rëndë, po kjo nuk justifikon cilësinë dhe largpamësinë e politikave tona, jo vetëm për të shmangur efektet e kësaj krize, por edhe për të gjetur rrugë dhe mundësi për të përfituar nga kjo krizë, sidomos për të bërë më të rregjës për kapitalet greke që për momentin kërkojnë të investojnë jashtë Greqisë dhe për të përfituar pastaj edhe nga disa lloj marrëdhënie të tjera, sidomos nga një masë e madhe shqiptarësh që nuk janë thjesht emigrantë refugjat, por tashmë janë bërë biznesmen, si thosh, janë bërë tregtar, kanë bërë një aktivitet mirëfillt ekonomik në një vend si Greqia. Pozitivisht ishte kënaqësi që u kisha. Faleminderit për mua. Të nderuar të shikues, ishim me Adrian Civicin, ekspert ekonomie dhe president i UET-s. Ai analizoi pikërisht ato që po ndodh me ekonominë shqiptare. Unë ju lë takim sërish në misionin e ardhshëm. Bashk, natën e mirë.